Ja ku jemi bashkë, miq të Rreze Dielli, për të zhvilluar le të themi dhe për të vijuar transmetimin, por dhe bisedën e ditës. Ju jeni mësuar që në fakt në këtë kënd ne gjithmonë presim miq, presim të ftuar, bisedojmë hapur, pa fare pasiklet le të themi, për aktivitete të ndryshme, por dhe për të zbuluar momente të rëndësishme nga personazhet që na vinë. Sot kemi aktorin dhe regjisorin Laert Vasili. Mirëmëngjes. Mirë se u gjeta. Thjesht sakt bukur, ë? Të pritshëm që punë e mëngjesit, se mbrëm keni qëndruar deri vonë në teatr në prova. Ja, është një traditë shehën e martë e mërkur, që neve në duhet koha skenike për të vendosur pjesën, për të rregulluar ndriçimin, skenografin, gjithçka. Dhe zakonisht ajo që ndodh si në Shqipëri dhe në botë, në ato 3-4 ditë nuk ka gjumë. Absolutisht jo. Po, në vonë punon me orare 2-3 mëngjesit. Pastaj, mirë. Nëse po arti kërkon sakrifica, është sakrificë e bukur, sepse pastaj gjithë kjo sakrificë shpërblehet nga publiku kur vjen shikon shfaqjen, shpresoj. Në fakt shfaqjen e kemi nesër. Premiera është nesër për Damën me Kameli. Dama me Kameli, Aleksandër Dyma. Aleksandër Dyma, një emër i njohur i letërsisë, që nuk ka mbetur pa u dramatizuar dhe pa u bërë realizim kinematografik në shumë. Duke filluar nga i pari që nuk hati këtë lloj suksesi, ishte Giuseppe Verdi, i cili bëri La Traviata. Violeta e Verdit është Margarit Gautier e Aleksandër Dyma, i biri, ta theksojmë, një familje që nxori dhe teatrin dhe të birin autor jashtëzakonisht të shquar dhe ndërkombëtar. Sigurisht, ata që i duhen më tepër një kombi, janë njerëzit e letrave, të penës. Ajo që më bëri shumë kurioze, në fakt kur po lexoja mbi historikun e të shkruarit, siç përmendë Giuseppe Verdi, ishte kërkesa e fundit para se të ndahesh nga jeta e Maria Callas, është varrosur pranë personazhit i cili ka frymëzuar Margarit Duplessis. Po, Margarit Duplessis, një kurtizane le të themi, për të thyer atë barierat e paragjykimeve dhe të opinionit që ekzistonte. Një kurtizane, le të themi, më e famshmja dhe më e paguara e Parisit në mes shekullin e 19. Dhe të mos harrojmë që ato ishin personazhe që ndikonin fort dhe në vendimarrjen e jetës politike të vendit. Shpeshherë ishin metresat të dashura, domethënë të mbretërve, të kontërve, siç ndodh dhe në pjesën tonë, ku konti luhet nga Karafil Shena. Po. Jo, mendova se do të thashë një për historinë e Shqipërisë, është ka ndonjë gjë që nuk e di unë, se neve i kemi përkitur pjesës otomane, fatkeqësisht pas pushtimit, po dhe në Sarajet e Sultanit ekzistonin këto gjëra. Europa i kishte me emra të tjerë. Po ato janë njerëzore, instiktet njerëzore nuk ndryshojnë si në lindje dhe në perëndim. Ne gratë gjithmonë ndikojmë te vendimet e burrave, sa ka dalë ajo shpreha që pas një burri të suksesshëm gjithmonë qëndron një grua e fortë e zgjuar. Ju duhet të kishin ndikuar më shpesh. Po s'na jepet mundësia më burë. Me zore ka quar Europa Nordike 30% pjesëmarrje në vendimarrjet e grave. Ta merrni jo neve këtu. Atëre të gjithë sipas vendeve skandinave, kjo është motoja për ne. Pas skandinavizëm. Patjetër, sepse femra është forca lëvizëse në shoqëri. Femra është ajo që sjell. E ke kuptuar këtë para shfaqjes apo pas shfaqjes? Unë e kam kuptuar këtë dhe prandaj jam ende single. Ja, sa do thosha që më duket se i dashuruar, mos flisni për jetën private ju. Dëgjoj, ndjekim një trailerin, se është një trailer shumë interesant dhe ngacmues që keni realizuar shumë bukur, po do flasim dhe për të prezantimi i Dama me Kameli, i cili nesër në Teatrin Kombëtar ka nesër premiere. Ne shohim trailerin dhe kthehemi. Të duar më ndihni vetëm. Të dua shumë. Do të jetojmë bashkë, do të jemi të qetë. Do të themi një herë për gjithmonë lëm të mirë kësaj bote e cila më bën të skuqem nga tokë. Margarit. Armand. Margarit, kurtizanet nuk e kanë në dorë fatin e tyre. Barë në fakt një trailer i komentuar në një mënyrë mistike dhe estetikisht ngacmuese, por jo si çdo trailer i një shfaqje tjetër. Çfarë keni synuar bashkë me Luli Hodën, që është dhe regjisorja dhe bashkë dramatizusja? Po sigurisht, mirë është që të përpiqemi gjithmonë të sjellim një estetik të re. Të sjellim një estetik ndryshe. Jo nga çka është parë deri tani, sepse duke sjell një estetik tjetër, atëherë ti fton publikun të përqafoj një rrymë të re. Ta përqafoj apo ta mohoj. Apo të mos ta përqafoj. Po, sigurisht. Dhe menduam që të japim një trailer nga ato çka në shfaqje shpesher shihen apo lihen të nën kuptohen. Pra,
E gjithë kjo është midis botës ëndrës të dy personazheve kryesor, Margarit Gautier dhe Armand Duval, që interpretohen nga Luli Hoxha dhe unë, të cilët dashurinë e tyre të pastër, që mund të kthejmë, mund ta paralelizojmë me një ndjesi alla Romeo dhe Juliet, sepse përfundon në mënyrë tragjike. Ka qenë i parë Shakespeare, s'kemi pse bëjmë këtë. Sigurisht, jo, parët kanë qenë ata të antikitetit. Jo, flas për këtë pjesën që përderisa është kthyer në krahasim. Patjetër, sigurisht. Dhe kjo lloj ndjesie dhe ky lloj romantizmi sigurisht është një tabu për kohën, bot kuptimi dhe mentaliteti i asaj kohe nuk e lejon. Kjo përfaqësohet më së miri dhe jemi të lumtur që kemi pjesë të kastit ton nga mjeshtri Viktor Zhusti, i cili luan babain tim, është vendimarrës në rrjedhën e shfaqjes. Drastik, sepse e ndalon këtë marrëdhënie. A ka ndonjë baba që thot po herën e parë dhe po thap jo të parën, do thot po të dytën, atëherë s'ndodhte. Një shtres e borgjezisë së re dhe papritur djali është dashuruar me një kurtizane dhe do të jetojë me të. Kështu që vendoset bariera, sigurisht është fund tragjik, madje as Prudenca, një karakter shumë i fortë, e cila është udhëzuese e Margarit Gautier, një ish kurtizane në rininë e saj dhe tani në një moshë më të pjetër, është një këshilltare jashtëzakonisht e fortë, është ajo që menaxhon, le të themi, çdo lloj marrëdhënie. Bën Raimonda Bulku dhe jemi të lumtur që e kemi në kast, sigurisht, një nga patjetër, një nga përfaqësueset jo vetëm të skenës dhe të ekranit, por një nga përfaqësueset e bukurisë shqiptare ndër vite. Origjinale, ta theksojmë këtë. Kastin pastaj e plotësojnë Gino Mussolari, që pam së fundmi tek Lucrezia Borgia, Gjergj Mena, Josip Sina, një student i ri me shumë të dhëna të mira. Është një bashkëpunim midis Teatrit Kombëtar, Ministrisë Kulturës dhe Bashkisë Tiranë. Keni shkartisur dhe brezat, kjo është gjë shumë e mirë. Patjetër, kjo duhet të ndodhi gjithmonë, sepse brezi i ri jep maksimalen energji, po brezi më i vjetër, s'dua të themi vjetër, me përvojë, faleminderit që më korrigjove, brezi me përvojë jep një pjekuri skenike të cilën të rinj nuk mund ta kenë dot. Të shikoj kur flet, Laert, po të drejtohem me ti se bashkë njifemi prej vitesh. Shumë e ju do më duke shumë distance e largët. Nuk e di si të trajtoj, të trajtoj si pjesë të shfaqjes apo si personazh. Po s'kam pyetur ndonjëherë për jetën tënde, kur shikoj këtë në trailer duke shumë intim, shumë sensual. Ç'po bën me veten njëherë? Mos më thuaj që si i dashuruar, se një artist pa dashuri është shumë u zgjova në pjesë, bëra dush, u ruajta që të vija tek ty. Po the di këtë para se të vije këtu? Jo, akoma jo. Jo, po përpiqem, jo. Si e ke rregulluar marrëdhënien me Luli Hoxhën? Është çik e vështirë skenikisht, le të themi sjellja e kësaj estetike, por me klasë, sepse skena të përjashton në këtë pjesë. Jo, është bashkëpunimi i tretë. Nuk është është bashkëpunimi i tretë, do të thënë ka filluar me shembjen e shtëpisashit. Që nënëmzuar me njëri tjetrin. Po, kush e solli doruntinën, edhe tani tek dama me kamelje. Dhe zakonisht kur ke bashkëpunëtor me cilët merresh vesh dhe për më tepër për sa i përket estetikës artistike, atëherë dëshiron që bashkëpunimet të zgjasin dhe të shkosh nga një bashkëpunim në tjetrin. Pra është një skuadër e cila përgatitet mirë, duke filluar që nga traumatizimi që kemi bërë së bashku me Lulin. Nuk është e lehtë që të futësh duar tek Aleksandër Dyma. Po, është premierë absolute, siç e theksove në fillim, në Shqipëri vendoset për herë të parë. Vjen në sallën e Teatrit Kombëtar. E ka tentuar Teatri Operas, po është një tjetër gjë normalisht. Po, La Traviata është dakord. Kur u vu herën e fundit, ashtu u vu një titull paralel, La Traviata dhe Dama me kamelje. Po, ajo është, sigurisht është e njëjta histori. Ne shpresojmë që publiku ta përqafojë shfaqjen, interesimi është jashtëzakonisht i madh. Keni pas kërkesa? Po, pothuajse për këtë fundjavë kanë ngel ende disa vende, por biletat janë drejt shterimit. Drejt shterimit, gjithsesi mund të marrin dhe telefonojnë pranë Teatrit Kombëtar. Do të jetë këtë fundjavë dhe gjithë javën tjetër në skenën e Teatrit Kombëtar. Po. Keni pas ndonjë vështirësi gjatë realizimit të shfaqjes? Ju ka ngecur në ndonjë vend sharra në gosht? Jo, sepse gjatë hedhjes si procesit avolinës, po edhe hedhjes në
skenë ke një rjetë sigurie jashtëzakonisht të madhe dhe frymëzimi, që është vetë autori, Aleksandr Dumas. Kur ke një autor klasik... Më duke si D'Artagnani kështu me këto flokët, them, po prit mos e me këmë ngjan. Po, ajo është foka, sigurisht. Është tjetër. Kur jenë një autor të madh, bazohesh një autor të madh, klasik, atëre, si dihet teatri, më së pari ka fjalën. Pra, kur është shkruar bukur, analiza e personazheve që është bërë mbi bazën e të shkruarit të Aleksandr Dumas nga gjithë kritikët në botë është një mrekulli e vërtet. Kështu që ti i ke të gjitha aty dhe ke punën shumë më të lehtë, më beso, se sa kur vendos një pjesë bashkohore e cila ende nuk e ka provuar veten. Do i rezistoj kohës apo nuk do i rezistoj kohës? Pikërisht, është ende në provë. Pra një armë e fortë është zgjedhja e letërsisë së mirë. Sigurisht, sigurisht. Dhe një mision që ka teatri është përveç dramaturgjisë bashkohore, bazohet tek klasikja, sepse mos harroj që është një brez që rritet, i cili marrëdhënien me librin nuk e ka aq të mirë, e ka më tepër me këto. Me këtë shokun këtu, shokun celular. Edhe me iPad, edhe me gjithçka tjetër, po. Dhe marrëdhënia me librin, e cila është marrëdhënie fizike, sepse ti e prek. Do njerë kur librat e ke pasur në biblioteka janë me vite, vjen edhe atë aromën e letrës, është një marrëdhënie pra... Më kujtove diçka, një detaj shumë interesant, duke gjithë se jemi në prag të festave të fund vitit, për shumë një nga dhuratat që sugjerohet për partnerët ose për një person që ke të zemrës, po jo vetëm çift, është një letër e shkruar emocionalisht me dorë. Më thënë, një letër me dorë është shkruar gjithmonë nga ne, nuk e kuptoj se do të përbëjt trend ose dhurat të rëndësishme. Celularin e kemi, s'ka problem, shkruajmë një letër me dorë, marrim çik kohë e të mëshme. Gjithashtu dhurat është të marrësh të dashurin, të dashurën, shokun, shoqen dhe të vish në teatr. Dhe të shikosh një histori dashurie. Nuk e fton për kafe ose në pub, po thua të shkojmë teatr. Shkojmë në teatr. E ke bërë ndonjëherë këto apo? Unë vetëm këtë kam bërë. Vetëm këtë ke bërë? Po, se ko për kafe s'kem. Po sa shumë lidhje ke pasur, më gjumë? Jo, lidhje, do më thënë, kam pas shumë shok dhe shoqe, kurse lidhjet e mia kanë qenë të pakta se zakonisht zgjasin gjatë një periudhe të caktuar. Jenë atyre vështira, po çfarë mendon? E ka analizuar ndonjëherë veten? Ç'ës pëlqen ke unë ose pse? Po taria të analizoja veten, nuk do isha këtu. Do isha ngritur, do më thënë mbi rruzullin toksor, do isha bërë eter, jo. Të se vjen keq po flasim pak për e vetmja, mua më bëhet qefi, e vetmja gjë që mund të të përgjigjem për veten time është se puna ime më merr jashtëzakonisht shumë kohë. Edhe këtë nuk ta suporton kushdo. Jo, po pastaj zakonisht ti mungon me orë të zgjatura. Ose ta marrësh me veten teatr. Ose duhet të jeni të dy nga teatri. Ashtu, sigurisht, siç janë dhe historitë e artistëve të brezave të kaluar që fëmijët e tyre i kanë rritur në teatr, në përprova, nga njëri koleg në teatrin. Po, dim shumë për vojat të tilla. Po tregonte, domethënë në një pushim që kishim nga provat, Viktori me Karafilin po tregonin një Viktor Zhusti Karafil Shena, domethënë, dhe Raimonda Bulku po tregojnë për një koleg që domethënë nuk kishte ku ta lindë fëmin dhe ndërmjet akteve, domethënë hynte nëna në skenë, interpretonte, ja linde kolegun fëmin, e bante, shifte mamin që po interpretonte, dilte, e kapte, përsëri ja kalonte tjetrit, hynte tjetri interpretonte dhe fëmija ishte rrit aty në para skenë. Është një ndjesi shumë e bukur, gjithsesi, domethënë, dhe është e veçantë, jo të gjithë e kanë këtë fat. Jo të gjithë, në fakt është fat. Ndërkohë që shumë spektatorët duket skena në çike larg, do sa mi të shkojnë në teatr dhe a do kem shansin të hipja atje lart, u jap dorën. Ai fëmia është rritur aty dhe i duket teatri si obori pallat. Pikërisht, i duket si kur është një park lodrash, sepse edhe po të marrësh mjeshtrit e mëdhenj të kësaj profesioni, e kanë theksuar gjithmonë që ky profesion është një lojë, në kuptimin e mirë të fjalës, ku dikush paguan atë lloj intimiteti nëpërmjet biletës për të ardhur për të parë se si luajnë aktorët, për të marrë atë emocion që nuk e ka në jetën e që përditshmëria nuk ua lejon. Pra, teatri gjithmonë ka shërbyer si një oazë ku ti shkon dhe ripërtërin shpirtin tënd. Pra, me këtë dëshiroj edhe një herë të bëj thirrje vendimarrjes së skenës politike shqiptare të bëjnë shumë tepër për teatrin dhe për artet në përgjithësi, por flas për teatrin sepse si gjini i përfshin të gjitha artet. Laert jeton dot me teatr i personalisht?
Është shumë e vështirë, jashtëzakonisht e vështirë. Po flas konkretisht me këmbë në tokë, se kështu ëndra kemi të gjithë. Unë këmbët ende i kam në karikë, po ja të zvers në tokë. Jo, na kemi, mirë. Dakor, ja, i vura në tokë këmbët. Atere, me teatrin jo, është, po, 2 pika. Atere, me teatrin është pak e vështirë të jetosh dhe të bazohesh vetëm të këta ardhurat që do të marrësh si rrogtar pranë një institucioni, apo duke u shpërblyer me projekte të pavarura. Në qoftë se kjo nuk fillon të gërshetohet me filma televiziv, me filma kinematografik, me projekte të pavarura... Në qoftë se teatri do të ca para, kinemaja do... Jashtëzakonisht më tepër. Unë po flas për jetën e një aktori i cili jo, vetëm me teatrin e ka të vështirë dhe sigurisht është një profesion i cili nuk zgjidhet për të ndjekur nga ana materiale, por zgjidhet për sa i përket anës shpirtërore. Do tani bie ta bëjnë të pasurit të lloj arti? Jo, bie ta bëjnë ata që nuk bëjnë dot pa të. Është një dashuri e madhe e cila kërkon sakrifica dhe ashtu si në çdo lloj marrëdhënie kërkohen sakrifica për të mirë kuptuar bashkëjetesën me dikë që përveç teje ka dhe një të dashur të përhershme që quhet sken. Aty duhet një tolerancë dhe mirë kuptim që të kuptosh. E di çfarë por imagjinoj tash, kemi një pedonale shumë të këndshme, shumë të lezetshme, ku është, le të themi, teatri është ngjitur dhe imagjinoj tani për të jetuar ata persona që nuk kanë role, siç ka filluar të krijohet tradita me disa muzikantë violinistë që i shohim shpeshherë kur kalojmë aty, imagjino të ketë aktor që në momentin nuk kanë role, të bëjnë pantomimën, teatri rrugës, dhe të gjithë jemi nga një kuti përpara. Eneida, shumë mirë që ma kujtove këtë, ka jashtëzakonisht shumë artistë të njohur në botë që kanë filluar karrierën e tyre kur kanë qenë student apo të sapo diplomuar me improvizime, apo me pantomima, apo me pjesë të cilat i kanë vendosur në atë që quhet si kategori teatr rruge. Dhe kjo është një zgjidhje për çdo lloj aktori të ri, i cili nuk ka ende mundësinë të përfaqësohet në një sken teatri, për më tepër në Shqipëri ku janë shumë të kufizuara skenat e teatrit, është një përpjekje për të dalë dhe për të përballur me një publik i cili është jashtëzakonisht më i vërtet, sepse kalon në përditshmërinë e tij dhe nëse ai e ndërpret atë rutinë dhe ndalon të sheh ty, është një vlerësim jashtëzakonshëm. Faleminderit, ishte shumë e bukur kjo që the në fund. Do doja të bisedoni më tepër, po na kanë ikur 20 minuta, kështu si pa e kuptuar flur siç është populli. Kështu flet për teatrin. Të falenderoj shumë që ishe dhe të uroj suksese nesër dhe në gjitha shfaqjet e vijim. Do vim patjetër. Ndërkohë, dhe unë i falenderoj që na ndoqët.